e cia këtë e shpeshta të jetës këtë njeri po e qojnë drejt një rrugë të panjohur, e cila mund të jetë fort e rrezikshme. E këto pamje që po i vështrojmë tani, po paralajmërojnë një ngjarje të trishtë. Ky alarm që po dëgjohet që këtej është një paralajmërim i ambulancës për fatin o gurzit të njerëzve të vendit. Për paraqitjen e rasteve të para të dyshimta në Kosovë me virusin korona, i cili po merr shumë jetë njerësish. Orët mëngjesore të 22 marsit të vitit 2020 vërtet qenë të kopshme. Kosovën e gjetën zezonat, njerëzit nisën të amsyn klinikave të sëmundjeve infektive. Në muajin mars, konfirmohet vdekja e parë nga koronavirusi. Viktima e parë nga pandemia doli të jetë një 82 vjeçar. Me përhapjen e pandemis, ndryshoi gjithçka, madje edhe jeta fetare. Pandemia u apamunsoi muslimanëve që të mblidhen si më parë në numër të madh në xhami, për të marrë avdes dhe për t'i falur së bashku namazet. Për shkak të ruajtjes së shëndetit, shpesh u pezullua falja e të gjitha namazeve ditore dhe e ceremonive të tjera fetare. Gjendja me pandemin vazhdon të jetë pothuajse e njëjtë. Muslimanët vazhdojnë për t'i falur namazet në përshtëpitë e tyre, saher që atyre u pamundsohet shkuarja në xhami. Edhe për katedralen nga ana tjetër, tashmë gati krejt të boshatisur. Pandemia solli pengesa të mëdha, pje kambana për meshë. Por besimtarët e krishterë shpeshherë u penguan që të kremtojnë dhe t'i bëjnë lutjet siç i kanë bërë dikur. Ndonse balafaqohen ende me pandemin, ata duhet që t'i respektojnë masat e duhura mbrojtse, që synojnë të ndihmojnë në parandalimin e përhapjes së koronavirusit. Lutje, lëvizje dhe dritë në të mirë të njerëzimit. Virusi korona shndrohet tani më në një alarm botror, qoj të një krizë ekonomike e financiare, goditi të ardhurat e bizneseve në të gjithë sektorët. Një përqindje e lartë e këtyre bizneseve umbyllën, e disa të tjera ndryshuan mënyrën e ofrimit të mallrave dhe të shërbimeve. Ofruan sigurisht porosi vetëm përmes internetit. Tinzari i marrjes së jetëve të njerëzve shkaktoi uljen e numrit të punëtorëve të restoranteve, për të cilët do të bëhet një jetë më e vështirë. Shumë punëtor humbin vendin e punës ose u reduktohen orët e punës dhe mbesin të papunë. Jeta e natës, padyshim, pson ndryshime. Pak njerëz mund t'i vresh teksa lëvizin në qytet. Me gjithatë, në orët e vona të natës, punonjësit bëjnë dezinfektimin masiv dhe të rregullt në rrugët e qytetit. Nga virusi vdekje prurës, u godit po ashtu edhe sistemi arsimor në Kosovë. Mësimi nuk arriti që të zhvillohej gjatë gjithë vitit, normalisht me prani fizike të personelit dhe të nxënësve. Shkollat ende vazhdojnë që të jenë të mbyllura. Mësimdhënësve u është imponuar që takimet dhe leksionet t'i bëjnë online në platforma të ndryshme. Për disa nxënës, vërtet ky lloj mësimi që e një sfidë e madhe, sepse ata nuk kishin pajisjet e nevojshme teknologjike në shtëpi. Tani, edhe jeta pothuajse në të gjitha aspektet është paralizuar nga ky virus.
të merret që ai po i shkakton edhe sot janë të padurueshme për njerëzit, sepse post të tjerash sollin një regjim të ri të distancimit social dhe fizik. Pavarësisht kësaj, virusin nuk mund ta mposhtim lehtë. Rrugtimi ynë është shumë më i gjatë se kaq. Mbajtja e distancës, e maskës dhe higjiena e duarve janë vetëm disa nga masat për shpëtimin e jetëve tona. Të kujdesemi për shëndetin ton, për veten dhe për tjetrin. Ta ndihmojmë me shpresë e të japim këshilla të urta njëri tjetrit, për të lëvizur lirshëm dhe për të tejkaluar gjithashtu këtë krizë globale shëndetësore.